do të ndajnë Elisa Spiropali, Erjon Veliaj dhe Olgerta Manastriliu. Për qarqet e tjera, drejtuesit do të jenë Sivion, në Durrës Emiriana Sako, në Shkodër Benet Beci, në Lezhë një nga Dibra, Ulsi Manja, në Kukës Pandeli Majko, në Elbasan Arbian Mazniku, në Fierë Belinda Balluku, në Korçë e kemi Antikuarin, Niko Beleshi, në Gjirokastër Mirela Kumbaro, në Berat Ervin Demo, në Vlorë Bledi Çuçi. Dhe si që thash, drejtuesve politik i shtohet një drejtues i ri politik i cili do të angazhohet me diasporën dhe këtë detyrë sa të vështirë aq edhe shumë të rëndësishme do ambuloj Taulant Balla. Këto ishin të gjitha, tani besoj me arrova Dibrën, e kam këtu, po e arrova sepse sa herë futet një Dibran e haj Dibran tjetër, edhe duke u marrë me ulësiun harrova Blendi Gonçën, që është po ashtu nga Dibra. Faleminderit. Faleminderit kryetar. Atëherë kemi një procedurë votimi. Ishim drejt për drejt nga Durrësi, atje ku po mbahet asambleja e Partisë Socialiste. Ishte fjala e kreut të Partisë Socialiste Edi Rama, i cili ndër të tjera tha se të jetosh për ditë me rrezikun fatal të vetë kanajsisë është sfida më e madhe që ka përballë ai dhe nuk sheh kundërshtarin pa ide, pa vepra të mira.